Të luash patifos është të vdekje e futbollit, u shpreh së fundmit trajneri i Sampdorias në Serie A, Claudio Ranieri. Por duke mos patur asnjë mundësi tjetër përveç se zhvillimit të ndeshjeve me dyert të mbyllura për shkak të koronavirusit, sporti tashmë duhet të gjejë mënyra për të rikthyer jetën në shkallët e stadiumeve. Nga vendosja e fotografive të tifozve në stolat e stadiumeve, tek një aplikacion që mundëson brohorimat e fansave të dëgjohen në stadium. Futbolli ndoshta së shpejti do të jetë duke përqafuar ide të cilat deri disa javë më parë do të hidheshin poshtë si jo autentike. Dinamo Minsk i Bielorusi, si vetmi vend europian ku kampionati vazhdon pavarësisht pandemisë, ishte klubi iniciator i mbushjes së stendave me portretet e përkrahësve të tyre. Ndërsa Liga Bieloruse fitoi një popularitet të jashtëzakonshëm, klubi Dinamos ftoi tifozët nga e gjithë bota të blinin bileta virtuale në internet, në mënyrë që fotografitë e tyre të stampoheshin në një prej tribunave kryesore të stadiumit. Futbolli evropian por i zgjohet me ritme të ngadalta dhe Bundesliga është liga e parë nga kampionatet kryesore të Europës që rinis prej kësaj të shtune. Të gjitha ndeshjet do të luhen me dyert të mbyllura. Ndeshje fantazm mund të cilësohen ndryshe. Në një kohë kur vendet e tjera janë ende të shqetësuara për marrjen e aprovimit nga qeveritë e tyre për të rifilluar, Gjermania ka nisur të mendojë për të gjetur një mënyrë se si stadiumet do të kenë atmosferë edhe pa praninë e tifozëve. Borussia Mönchengladbach i ka ofruar mbështetësve një mundësi të ngjashme si ajo e bielorusëve të Dinamo Minsk. Për 19 euro, Gladbach mundëson vendosjen e portreteve në shkallët e stadiumit dhe të ardhurat që do të mblidhen nuk do të shkojnë në arkat e klubit, por për bamirësi në qytet. Kjo risi vlen edhe për tifozët miq nëse duan të mbështesin virtualisht skuadrën e tyre. Organizatorët e fushatës do të jenë të ngarkuar me detyra të shumta. Ne mund t'i ndihmojmë të vendosin të gjitha fotografitë, thot përfaqësuesi i tifozëve të Borussia Mönchengladbach, Thomas Wiermann. Und ich habe mich mächtig darüber beschwert, dass wir das Spiel. Spektakli pritet të jetë edhe më i madh në Danimark. Klubi i Midtjylland po mendon t'i ofrojë fansave shikimin e ndeshjeve në formën e kinemave drive-in. Danezët kanë planifikuar të vendosin dy ekrane gjigande jashtë stadiumit dhe të lejojnë tifozët të ndjekin ndeshjet nga makinat e tyre. Me një hapësirë për 2000 automjete në parkingun e stadiumit, klubi thotë se takimet e skuadrës mund të ndiqen nga deri në 10000 njerëz. Por, për shumë persona, problemi i vërtetë është mungesa e koreve, brohorimave apo duartrokitjeve. Është një ndjenjë gati e frikshme për ndeshjet në stadiume boshe, ku bëjnë një hon vetëm britmat e lojtarve dhe udhëzimet e stafit drejtues. Gazeta Spanjolle Sport raportoi se La Liga dëshiron të instalojë sisteme audio në stadiume me zërat e tifozve nëse kampionati do të fillojë në qershor. Muajin e kaluar, shefi ekzekutiv i anglezëve të Brighton, Paul Barber, u shpreh se klubet angleze po e konsiderojnë këtë metodë. A mund ta bëjmë stadiumin më të bukur se sa vetëm stolat bosh, blu në rastin ton? A mund ta shohim këtë zë që do të vinë në një farë mënyrë nga stadiumi? Dhe a është me të vërtetë kjo ajo që dëshirojnë tifozët në shtëpi apo transmetuesi televiziv, pyet ai. Edhe pse zhurmat e tifozëve mund të ngjajnë si efekte të ndonjë seriali komedie, teknologjia moderne mund ta përmirësoj atë dhe ta bëj më reale. Kompania me qendër në Munich, HackCare, ka zhvilluar një aplikacion i cili potencialisht mund të riprodhoj brohoritje të kënduar dhe madje edhe vërshëllima në stadium në varësi të reagimeve që tifozët do të kenë ulur nga koltukët e tyre. Tifozët që shkarkojnë aplikacionin My Applause App, u kërkohet të zgjedhin cilin klub mbështesin dhe cilën ndeshje duan të shikojnë. Atyre më pas ju jepen 4 opsione: brohoritje, përplasje duarsh, këndim apo vërshëllima. Fillimisht aplikacioni do të regjistrojë zgjedhjen e tifozëve në sistemin e audios në shtëpinë e tyre. Programi më pas do të instalohet në stadium, ku mund të dëgjohen reagime nga deri në 350.000 fansa, kaq është kapaciteti maksimal i riprodhimit nga aplikacioni. It sounds amazing. It is such a realistic sound you cannot believe that. Duket e mahnitshme. Është një tingull real, tha Viktor Mraz, një nga krijuesit e këtij aplikacioni. Është vërtet argëtuese dhe e bukur. Ti shtyp një buton nga shtëpia dhe i gjithë stadiumi nis të brohoras. Es gab ja das eine Geisterspiel und
und wieder so ein Gemeinschaft. Mrazu shpres se po zhvillohen negociata me të gjitha klubet e mëdha në Gjermani. People need to agree to that, so every player needs to agree, the referee needs to agree. Shumë janë përfshirë në negociata. Teknologjia është gati, por duhet të bien dakord shumë njerëz. Duhet pranohet nga të gjithë futbollistët, arbitrat, komuniteti i sportit. Janë të shumtë këta persona. Ndaj, mendoj se ndeshjet do të nisin fillimisht pa ndonjë tingull në stadiume. Mraz shtoi mëtej se tinguj të ndryshëm mund të luhen nga sektorë të ndryshëm të stadiumit dhe nivellet e tyre mund të rregullohen manualisht për të bërë diferencën e tifozëve pritës dhe atyre miq. Kështu që mbetet një çështje e mprehtë. Disa vjet më parë transmetuesi zviceran SFR kërkoi falje për vendosjen e zhurmave artificiale të turmave në derbin me Zyriut dhe Grasshoppers, ku tifozët bojkotuan fillimin e lojës për çmimin e lartë të biletave. Shikuesit u hutuan kur dëgjuan brohoritje ndërsa imazhet në ekran shfaqnin shkallët e boshatisura të stadiumit. I think it's just a stopgap measure to get us back on track. Deatori e mbyll duke i mirëkuptuar tifozët dhe qëndrimet e tyre. Është një ndalesë e shkurtër nga e cila do të rikthehemi shpejt atje ku ishim. Duhet të bëjmë diçka. Duhet të mbajmë emocionet gjallë, thot ai. Nuk është diçka reale, nuk do të jetë kurrë, por është më mirë se sa asgjë. Thank you.